Edhe në mes të vettingut ka gjyqtar që nuk i trembet syri. Kjo ndodhi sot me gjyqtarin e shkallës parë në Tiranë, Antoneta Prendi. Ajo sfidon edhe gjykatën e apelit duke vendosur për një çështje që ishte gjykuar në 2 shkallët e gjyqësorit. Prendi u denoncua nga një qytetare që prej vitesh kërkonte drejtësi për një çështje borxhi. Në kulmin e diskutimeve për vettingun, Ylli Manjani, ministri i drejtësisë në atë kohë, do të denonconte. Ka një tendencë se po punohet si për ditën e fundit. Dhe është e vërtet, afërdita që Saraku kërkon drejtësi për vitesh, ka fituar në 2 shkallë të gjyqësorit, por këto të mërkur ajo ka marrë një vendim të pabazuar në asnjë ligj. Me akte notariale në vitin 2005, afërdita i ka dhënë një borxh për 11.000 euro Fetas Evranit, por borxhi nuk i është kthyer ende sepse ai ka ndërruar jetë. Gruaja thotë se sipas ligjeve, huaja u kalon trashëgim lëndësve. Me këtë argument, 2 gjykata i kanë dhënë të drejtë asaj, por afërdita denoncon se gjyqtarja e shkallës së parë, Antoneta Prendi, ka shpallur një vendim që sfidon edhe gjykatat më të larta. Morte vendim të formës prerë në apel. Çfarë ndodhi më pas? Gjykata e apelit Tiranë, ja ku është, dha vendimin e shkallës së parë. La në fuqi vendimin e shkallës, lënë në fuqi thot të vendimin e shkallës së parë Tiranë. Tashti, gjyqtarja Antoneta Prendi, që unë jam shokuar me këtë gjyqtare, të papërgjegjshme për mua, të marrë një vendim të gjykoj vendimin e apelit Tiranë, që kjo nuk e ka këtë tagër. Këtë e ka gjykatë e lartë, ata kanë bërë rekurs. Ata mund të amirin dhe masë, dhe ta gjykoj gjykatë e lartë. Jo gjykata shkallës parë, të gjykoj vendimin e gjykatë. Për çfarë sy e ka bërë e di ajo. Po që këtu për shpirt nuk e ka bërë, e di vetë. Cilat janë shkeljet sipas afërditës? Është flagrant që të marrësh ti mas pezullimi për një vendim që ka marrë formë të prerë dhe që kanë ankemuar gjykatën e lartë që mund ta merrte gjykatë e lartë. Nuk e drejtë gjykosh apelin Tiranë. Ku e gjen ti këtë fuqi që ti e rigjykon çështjen? Në kushtet kur nuk ka kush dëgjon, gruaja paralajmëron. Për është gjë e gjykuar nuk mund të gjykohet përsëri. Ka shkel ligjin dhe unë do të bëj kazim penal për shpërdorim detyre që ka shkel ligjin. Për këtë gjyqtare. Aktualisht 10 qytetarë vazhdojnë të ankohen pranë Këshillit të Lartë të Drejtësisë, por KLD nuk i merr në konsiderat. Të njëjtën gjë po bëjnë qytetarët edhe pranë organeve të vettingut, i cili deri më tani nuk ka shkarkuar askënd për cënim të besueshmërisë në publik. Ky është Top Channel. Në një mbledhje të përbashkët të qeverisë dhe të grupit parlamentar socialist, kryeministri Edi Rama akuzoi opozitën dhe tha se vendimi i Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave ishte zgjidhja optimale. Ai tha se nuk ka shtyrje të hapjes negociatave, por vetëm një vendim me afat kohor. Le të ndjekim Indrit Marakun. Me të kthyer në Shqipëri, Edi Rama mblodhi në kryeministri ekipin e tij qeveritar dhe grupin parlamentar socialist, para të cilëve mbrojti vendimin e vendeve anëtare në lidhje me çështjen e negociatave me BE-n. Data për çështjen e negociatave në Këshillin e Shteteve Anëtare të Bashkimit Evropian nuk është asnjëherë imediate. Vendosja në fund të datës në 12 muaj nga sot, si dhe drita jeshile për të nisur përgatitjet për negociatat me Komisionin Evropian, është absolutisht një zgjidhje optimale kompromisi, e cila e blindon përfundimisht perspektivën e anëtarësimit të Shqipërisë. Kryeministri u mor gjatë me opozitën, sipas të cilës Shqipëria u shty me një vit për hapjen e negociatave. U shty data sepse Europa refuzoi narkoqeverinë. Çfarë vulgariteti, çfarë likësie ndaj vendit të përbashkët. Po si mund të shtyhet një datë që nuk është vënë? Referuar gjithmonë opozitës, Rama tha se sjellja e saj ka habitur dhe shumë miq europian të Shqipërisë, që sipas kryeministrit kanë mbetur gojë hapur nga përpjekjet e saj kundër negociatave. Një grusht i njerëzish pa fe, pa dhe, pa din, pa iman. Me këtë opozit që në frym ka Esat Pashën, në gërm ka Sali Efendiun dhe në fytyrë ka Babale Veliun. Rama theksoi se nuk ka asnjë kushtëri për Shqipërinë për një kërkesë të Europës që lidhet me reformën zgjedhore. Kryeministri tha se ishte shumë i lumtur. Kërkesa për të adresuar rekomandimet e OSBE-Odirit në ligjin zgjedhor, jo vetëm që na gjen dakord, por na vjen si dhurat nga qielli se tani më opozita nuk do mund luaj më ku kam qeftin me këtë temë kaq të rëndësishme, duke shpikur për konsum politik kërkesa jashtë kornizës së rekomandimeve dhe duke refuzuar për shembull një kërkesë lashtë thelbësore të OSBE-Odirit për depolitizimin e komisioneve zgjedhore.
Në fund, mes falenderimeve të shumta, Rama dha dhe lajmin se në vjesht pritet të vijë në Shqipëri për vizitë presidenti francez Macron. Për kryetarin e Partisë Demokratike, vendimi i djeshëm i ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian ishte negativ për Shqipërinë, ndërkohë Ambasada e Shteteve të Bashkuara përgëzoi Shqipërinë për marrjen e një afati për nisjen e bisedimeve. Po sot reagoi edhe përfaqësuesja e Komisionit Evropian këtu në Tiranë, si dhe presidenti Ilir Meta. Le të ndjekim Merita Haklejn. Duke shtyr vendimin për hapjen e negociatave të antarësimit për vitin 2019, Bashkimi Evropian përveç detyrave të shtëpisë për plotësimin e kushteve, u ka dhënë dhe një vit kohë kundërshtarëve politik në Shqipëri që të sulmojnë njëri tjetrin si pengesë për integrimin evropian. Teksa kryeministri akuzoi për tradhti, kreu i opozitës tha se Brukseli nuk refuzoi shqiptarët, por qeverinë e tyre të lidhur me krimin, një qëndrim që e mbajti gjatë ditës edhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Plani i parë njëherë është të përballemi me të vërtetën. Pse na thanë jo? Pse nuk hapen negociatat? A hyn dot në Europë një vend që nuk bën dot zgjedhje të ndershme, që i ka ministrat e brendshëm njëri pas tjetrit të lidhur me drogën dhe me baron të drogës. Nuk është një proces teknik, ku duhet të korrigjojmë pak shënjestrën, e ti themi Edi Ramës ndryshon pak ngjyrën e atleteve. Dhe mënyra se si Edi Rama po e trajtojnë të dështim tregon fare qartë që nëse nuk bëjmë kthesë të madhe, i njëjti refuzim na pret dhe pas një viti. Ndaj së bashku duhet vendosim për këtë kthesë të madhe. Sa i takon opozitës, ne do të bëjmë gjithçka, ju garantoj do të bëjmë gjithçka për të larguar këtë të keqe të madhe. Ndërkohë ambasadat e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës treguan entuziazëm në Tiranë tek nxitën Shqipërinë për avancimin e reformës në drejtësi dhe luftën ndaj krimit të korrupsionit. Romana Vlahutin nënvizoi pozitivisht faktin se tashmë do të ketë një kalendar të qartë dhe Komisioni Evropian nis punën përgatitore. Nuk mund të flas për diçka një vit më herët, por ky është një kalendar i qartë. Në botën e Bashkimit Evropian, kjo tregon se ka një angazhim për këtë datë. Jemi të kënaqur sepse na jep një mundësi që të lëvizim me një ritëm më të shpejtë dhe të fillojmë përgatitjet. Lu dhe Vlahutin nuk i shpëtuan sulmit të kreut të opozitës. Dështimi sotëm është dështimi i atyre që dhanë dëshmi të rreme, u bën njësh me propagandën e Edi Ramës, nuk pan drogën, nuk pan krimin, nuk pan korrupsionin. Duke parashikuar se hedhje pritjet në politik do të vazhdojnë gjatë, presidenti i Republikës bën thirrje për realizëm. Një vit nuk është larg, por situata në 2019 do jetë më ndërlikuar nëse nuk plotësohen kushtet, tha Meta. Një vit kalon shpejt, ashtu si nga dje kaloi një ditë. Provimi i Qershorit të ardhshëm do të jetë shumë i vështirë e kërkues, pasi edhe vetë Bashkimi Evropian do të ketë provimin e tij zgjedhor në të njëjtën kohë. Ndaj i ftoi të gjithë për përqendrim, përgjegjësi dhe bashkëpunim. Policia, por dhe prokuroria ka nisur hetimin për daljen e informacionit për makinat Toyota të ngarkuara me 3.4 milion euro. Procedimi disiplinor ka nisur ndaj policëve të Durrësit dhe atyre të sektorit kundër krimit ekonomik, ndërkohë që edhe shërbimi informativ mësohet t'i ketë dhënë informacione policisë disa orë pasi lajmi u bë ditur në kuvent. Por ndërkohë edhe deputeti socialist Auland Balla ka bërë një padi ndaj kryetarit opozitës Lulzim Basha, ndërsa pritet që padia të ishte për shpifje, zoti Balla e akuzon Lulzim Bashën për dekonspirim. Le të ndjekim me një Ferhatin. Drejtoria e standardeve profesionale në Policinë e Shtetit ka nisur procedimin disiplinor ndaj disa efektiveve të Policisë Kufitare e Durrës dhe krimit ekonomik. Nuk dihet nëse hetimi administrativ po kryhet për informacionet e nxjerra në media apo ka dyshime për rrjedhje të informacioneve para se të ndaloheshin Toyotat me 3.4 milion euro. Policia e Shtetit pretendon se ajo ka disponuar e para informacionin në rrugë operative nga burimet e saj, por fakti është që një tjetër institucion ka patur dijeni për sasinë e madhe të parave që do hynin ilegalisht në Shqipëri. Ka qenë shërbimi informativ shtetëror, agjencia që ka lajmëruar Policinë e Shtetit 4 orë më vonë pasi fakti për një Toyota të mbushur me para u bë me dije në parlament. Për rrjedhjen e këtij informacioni mësohet se edhe prokuroria ka nisur një hetim paralel krahas atij për 4 personat e arrestuar dhe 2 të tjerëve që janë shpallur në kërkim. 4 personat e ndaluar pritet të dalin të njëjtën në gjykat për masën e sigurisë, ndërsa organi i akuzës po verifikon nëse në të kaluarën janë kryer importime të tjera të automjeteve në këtë formë. Hetuesit po kalojnë në sit edhe veprimtarinë e kushërinjve Vladi, të cilët dyshohet se janë porositësit dhe pritësit e 3.4 milion eurove. Ndërkohë 4 personat e arrestuar kanë mohuar para prokurorëve se kishin dijeni se në automjetet që po transportonin nga Belgjika ishin fshehur parat. 131 vite burg në total është kërkuar për grupin e trafikantëve të heroinës, mes të cilëve edhe 2 biznesmen, ata u kapën si pjesë e një grupi ndërkombëtar të trafikut të drogave të forta. Le të ndjekim Anila Hoxha.
Prokuroria e Krimeve të Rënda shpalli pretencën dhe kërkoi dënimin e 9 të dyshuarve si trafikant droge, duke kërkuar gjithashtu dënimin e tyre me 131 vite burgim në total. Të gjithë akuzuarit përfaqësojnë një rrjet të trafikut të heroinës, e cila vinte nga Turqia dhe hynte në Ballkan përmes Kosovës, për t'u shpërndarë më pas nga Shqipëria drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Dy biznesmenët Jurgen Molla dhe Anesti Koromani, të dyshuar si financuesit e këtij rrjeti, mungonin gjatë pretencës së prokurorit Eugen Beçi. Për Jurgen Mollën, i njohur në fushën e ndërtimeve, akuza kërkoi 17 vite burgim, ndërsa për bashkëpunëtorin e tij 15 vjet heqje lirie. Për ta, prokurori kërkoi shpalljen fajtor për akuzat e trafikut të narkotikëve dhe grupit të strukturuar kriminal. Në procesin për të cilën të akuzuarit do të përfitojnë gjykimin e shkurtuar, ishin të pranishëm vetëm 2 shtetasit turq, Abu Bekir Tunzdemir dhe Enver Kurtulus. Ata e dëgjuan qëndrimin e prokurorit përmes përkthyeses zyrtare të gjykatës së krimeve të rënda. Roli i dy turqëve, për të cilët u kërkua 29 vite burgim në total, ishte sigurimi i heroinës dhe dorëzimi i ngarkesës. Sipas hetimeve të zgjeruara dhe që kanë angazhuar në atë kohë edhe Dean, heroina dorëzohej në Kosovë, në disa episode edhe tek persona të tjerë shqiptare të huaj, të cilët janë arrestuar më herët në operacionin antidrog në Greqi, Maqedoni dhe Kosovë. Si shtot prokuroria e krimeve të rënda, në një nga rastet, droga i dorëzohet me valizhe transportuesit Arben Prendi, edhe ky i prangosur nga drejtësia. Në total në Ballkan për këtë rrjet janë arrestuar në kohë të ndryshme 30 persona, ndërkohë që për hetimin e drejtuar nga prokurori Eugen Beçi, janë kryer 10 orë vëzhgime policore dhe janë mbushur 189 CD përgjime. Edhe pse trafikantët porosisnin njëri tjetrin të kenë kujdes, se edhe muret kanë vesh ton ata. Gjithsesi të akuzuarit flasin në telefon dhe me mesazhe, duke kërkuar në një moment në mënyrë të koduar, jo heroin, por beton. Në Shqipëri qarkullon një flot shumë e vjetër automjetesh. Shumica shkaktojnë ndotje të lartë në ajër. Mjafton të shikoni tymin e zi që shkarkojnë kur ecin nëpër qytet. Ekspertët thonë se ato kanë probleme me impjantet e shkarkimit të gazrave, të cilat i marrin me qira disa orë për të mashtruar kolauduesit e mjeteve një herë në vit. Ndotja në ajër, një nga burimet kryesore ka shkarkimet nga automjetet. Rreth 35.000 automjete janë dëshkuar nga policia rrugore për mos kryerje të kontrollit teknik. Ka të tjerë që vazhdojnë qarkullimin edhe pse kanë ngelur në kualidim për mbetjet e gazrave, ndërkohë që ata që e kanë lojnë e kanë gjetur një zgjidhje, ndërrimin e përkohshëm të katalizatorit. Para 6 vjetë kur ka filluar punë e katalizatorit në Shqipëri, që është njofër si katalisti, që është një pjesë makine, nuk e kanë njofër shumë njerëz. Sot ka arritur në një 80% që të popullit shqiptar që fillojnë e kanë mësuar që është katalizatori dhe të gjithë mundohen të vendosin makinës. Por marrja me qira e katalizatorëve vetëm sa për të kaluar kolaudimin nuk është mënyra e duhur, thot Mikel Papa. Kjo si mënyrë për shembull është për një klient të mbaroj punën. E mira është për shembull të shtoj pak lekë ka për gjithmonë, edhe për veten e tij edhe për makinën. Edhe kryesorën për andjen si që kërkojnë standardi. Makina e Leonid Toskës ka ngelur në kolaudim 2 herë. Ai shpreson se pas vënies së katalitit do të kaloj kontrollin teknik me sukses. Duke dëgjuar nga shok, nga miq, nxorra rezultatin që e ka fajin katalizatori. Është gjë që duhet, sepse merr me qira sot, sille nesër, është argjimi 2 fish për mendimin tim. Çmimi i një kataliti varet nga lloji i makinës, varion nga 100 deri në 600 euro. Garancia për jetëgjatësinë e katalitit jashtë Shqipërisë shkon deri në 10 vjet ose më shumë, por këtu sipas menaxherit të servisit, garancia që japin është 2 vjeçare për shkak të cilësisë të karburantit. Kjo pjesë e automjetit kur nuk funksionon bën që gazrat e dëmshëm që dalin nga djegja e karburanteve, veçanërisht benzinës, shkarkojnë në ajër lëndë helmuese si benzeni, por edhe metalet e rënda dhe squfuri. Shtyllasi është një fshat i Fierit ku regjimi komunist internonte të padëshiruarit e sistemit. Sot banorët thonë se nuk ndihen shumë më ndryshe nga dikur, pasi tani persekutohen në kushte të tjera pa ujë dhe kushte minimale jetese. Banorët e fshatit Shtyllas ndihen më shumë të internuar në demokraci se gjatë periudhës së diktaturës. Ky fshat ishte strehë për njerëzit e padëshiruar të sistemit të kaluar, por banorët sot thonë se nuk ka ndonjë ndryshim të madh prej asaj kohe. Mungesa prej 8 vitesh e ujit të pishëm, vërshimi ujrave të zeza, mungesa e rrugëve dhe e ndriçimit janë probleme me të cilat jetojnë çdo ditë banorët e fshatit Shtyllas, pjesë e njësisë administrative Levan në rrethin e Fierit. 8 vjet Gjeladin Mala nuk ka ardhur një orë të vit shkoj këtu, se gjende fshati.
duke paguar taksat ne. Taksa jelbrim, pastrim, ku kemi jelbrimin ne? Taksim, jelbrim, ndryqim, tëra. Ndryqim, ku ka vetëm 5 llama aty. Qose na bini ujë këto si shtet, unë jam i gatshëm me paguar lek çdo muaj për veti, foli për veti unë. Vin ato botat mbushim këtu me lek. Nuk po bëhet asgjë. Vajtën 2 muaj, 3 muaj aty, brith në komunë andej këtej nuk po zgjidhet asgjë. Ujë s'kemi. Jemi shumë keq. As vetë të kujmë shijesht, marrësh ujë sot, nesër të jep. Ne nuk dej katë vemin, katë mbytemi. Banorët thonë se megjithse janë ankuar në njësinë administrative Levan dhe në Bashkinë e Fierit, përballë institucioneve njësoj si dikur, ata duket sikur nuk ekzistojnë. Rruga që të çon drejt Shëngjinit rrezikohet nga gurët që bien nga sparkatet e saj. Arsyeja është se të gjithë kjo zona është shpillzuar duke shtuar erozionin. Në fillim të muajit qershor në këtë rrugë pranë Shëngjinit përpak ndodhi një tragjedi. Shkëmbi që u rrokullis nga mali preku fundin e autobusit. 2 pasagjerë u lënduan, por ngjarja mund të kishte pasoja më të rënda. Megjithatë, pothuaj 20 ditë më pas në këtë rrugë, gjendja vijon të jetë një das një mas nuk është marrë. Në pjesën malore duken qartë edhe disa hekura të vendosur, të cilët duhet të mbanin një rrjet për të penguar rënjen e gurve. Gjithashtu duken qartë edhe masiv shkëmbor, të cilët nga çasti në çast duket se mund të bien. Ne jena në baftit zotit. Ne veç paguim taksa, jena taksa pagus të regull, se po i to e kena mëshirë të zotit. Inshallah s'ta bjen e i gurë. Dhe zotit pra. Ndjemi ashtë kërcënom sa që bëjmë shqyqyrë në darë kër shkojmë shpi. Mu më kanë ra 2 herë gurët. 2 herë më ka ra këtu në gjëmë parë, në timon, në gjokës tim, në dere poshtë. Fatmirësisht nuk më ka vra, nuk për jakot i pa të thuj kamën, edhe ka nejtë një mujë në spital edhe kaqë. Si që thonë dhe udhëtarët, në këtë rrugë vetëm Zoti i ruan. Ndërhyrja për vendosjen e rrjetave prej metali, këtu është urgjente, sidomos në këtë periudhë, kur dhe qarkullimi është më i madh për shkak të ardhjes së turistëve. Mënyrat e ushqyerit po krijon shumë probleme te fëmijët e mitur. Gjithmonë më shumë rritet numri fëmijëve me probleme me dhëmbët dhe keq formim të nofullave. Mjekët thonë se gjithë faji është se fëmijët nuk përtypin me ushqime të forta. Le të ndjekim raportin e Alma Demirajt. Ushqimet e përpunuara dhe mënyra si po i ushqejmë fëmijët po u dëmton jo vetëm dhëmbët, por ka nisur të krijojë atyre shtrembërime të nofullave. Mjekët ortodont thonë se ka një numër të madh fëmijësh që paraqiten për të drejtuar dhëmbët dhe janë të rrallë ata që kanë strukturën e dhëmbëve perfekt. Pothuajse të gjithë pacientët që vinë për konsult kanë nevojë për trajtim ortodontik. 1 në 20 pacient mundi t'i thuash që ke okluzionin perfekt, ke dhëmbët perfekt dhe s'ke nevojë. Mjekët thonë se kujdesi që fëmijët të kenë kafshim normal duhet të nisë që kur janë bebe, duke i mësuar ata të kafshojnë ushqime të forta dhe kjo duhet të vazhdojë. Sugjerohet që fëmija është më mirë të konsumojë një frut se sa të pi lëngun e tij. Ne faktikisht tek prindrit vërej që ata nuk kanë asnjë lloj problemi, i kanë dhëmbët perfekt. I bie që të mos përdorim lëngjet e frutave. Duhet të ham frutat, jo t'i përdorim të shtypura, t'i ham t'i kafshojmë. Pastaj edhe ato frutat që ham janë shumë të buta, për arsye se dihet përdoren shumë pesticide, nuk janë më si më parë. Kjo ka bërë që fëmijët të cilët kanë probleme me dhëmbët të drejtohen për ortodonsi ose siç thuhet ndryshe të vendosin tela për drejtimin e tyre dhe rregullimin e strukturës. Duke mos i përdorur nofullat, organizmi është i zgjuar dhe fillon t'i reduktoj. Madhësia e nofullave është më e vogël, perimetri ngelet i dhëmbëve ngelet po ai sepse transmetohet gjenetikisht dhe zhvillohet një moskoordonim midis dhëmbëve dhe nofullave. Dhëmbët do mundojnë të dalin, në moment që ato dalin nuk dalin në drejtimin e dur. Kafshimi është aq delikat dhe kyçi është aq delikat sa që një dhëmb të jetë jo në pozicionin e dur, ai krijon problematik direkt tek nofulla. Nëse krijon një para kontakt, fillon të devijojë. Organizmi kërkon të gjejë mekanizma të zgjidhë problemin. Dhe atëherë ka mundësi të çojë dhe në devijime të nofullave që janë më problematika dhe zhvillim të jo estetik. Ose mund të dalë një nofull e zhvilluar para, një nofull e zhvilluar mbrapa. Por më tepër se estetike, pasojat janë shëndetësore. Mjekët shpjegojnë se deformimi i nofullës çon në kafshim jo të rregullt dhe bën që dhëmbët të nisin të bien në moshë shumë të re. Kryetari i Bashkisë Tiranës foli sot për arritjen e një marrëveshjeje me aktorët për çështjen e teatrit kombëtar. Erion Velia i thotë se bisedimet do të vazhdojnë për ndërtimin e një teatri të ri mbi tokën ku ndodhet ndërtesa e vjetër e teatrit. Ndërkohë demokratët duan një tjetër dëgjes me kryebashkiaku në Komisionin Parlamentar të Medias. Arrihet marrëveshja me artistët për ndërtimin e teatrit të ri në territorin ku është godina e vjetër. Kryetari i Bashkisë Erion Velia ju ka premtuar se nuk do të ketë kulla
dhe se në procesin e negocimit do të ketë 2 përfaqësues nga komuniteti i artistëve. Kemi rënë dakord për një fazë të parë, mbeten akoma disa çështje për të diskutuar, kemi marrë garancitë që ato do të sqarohen në proces e sipër, shumë shpejt do të kemi një digjes tjetër, në formën e një debati për disa çështje të cilat akoma na kanë mbetur të papërfunduara. Mendojmë që në këtë proces kemi gjetur disa pika të cilat kanë qenë të rëndësishme për ne për të qenë prezente në ligj. Kryebashkiaku u shpreh se ky projekt ligj i paraqitur është vetëm fillimi i diskutimeve teknike që do të vazhdojnë për të përmirësuar draftin deri në finalizimin e gjithë këtij diskutimi me një teatër të ri. Projekti që kemi sot është më i mirë. Nuk është ndoshta projekti perfekt, po tashmë e kemi të sankcionuar në këtë ligj që do të negociojë teatrin e ri, që prona e teatrit nuk preket, që negocion teatrin e ri si një ndërtesë monovolum, pa kulla sipër, dhe që e negocion këtë teatr të ri me çelësa në dorë, me parat privatit që dhe kushdo shqetësohet pse po harxojmë për artin kur ne s'kemi bukë për të ngrënë, që dhe kjo është e vërtet, të mos e ketë këtë shqetësim, sepse nuk do të taksohet njëri për këtë propozim. Debati dhe dëgjesa publike do të vijojë me artistë dhe arkitekt derisa të arrihet një draft final i pranuar nga të gjithë palët. Ndërkohë opozita i rikthehet kërkesës për seancë dëgjimore me kryebashkiakun Veliaj në Komisionin Parlamentar të Kulturës lidhur me ligjin e posaçëm për projektin dhe ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. PD akuzon Veliajin si negociator për ligjin që shem teatrin dhe jep falas privatit territorin e tij dhe prona të tjera shtetërore për të ndërtuar kulla. Veliaj është thirrur në komision më 4 korrik për të diskutuar se si do të zhvillohet territori përreth teatrit kombëtar. Muzeu etnografik në Elbasan është mjaft i pëlqyer nga turistët. Në fakt, në këtë muze shkojnë vetëm të huajt për të parë se si jetonte një familje e Elbasanit në shekullin e 18. Muzeu etnografik i Elbasanit përngalloi kultura dhe origjinaliteti i tij, është një nga më të rrallët në vend. Këtu pasqyrohet jeta e një familje qytetare elbasanase e shekullit të 18 në një shtëpi karakteristike me çardak, e cila edhe për nga arkitektura është një ndërtesë e veçantë. Ajo që të bie në sy është origjinaliteti i çdo detaj, duke nisur që këtu në pjesën kryesore të një shtëpie elbasanase të shekullit të 18. Kjo është oda e burrave. Dhoma e grave ndryshon dukshëm nga ajo e burrave. Këtu nuk mund të mungonte edhe djepi, i cili po ashtu është i punuar me mjeshtëri. Objektet që mbart janë gjitha origjinale, nuk ka asnjë kopje, dhe fakti që jo vetëm vizitorët vendas, po sidomos të huajt e vlerësojnë goxha. I'm from Holland. It's a beautiful building. Unë jam nga Holanda, kjo është një ndërtesë shumë e bukur e vjetër. Më pëlqeu sidomos dhoma e vajzave dhe punimet e dorës, por do të më pëlqente që shpjegimet e vendosura në mure të ishin pak më të gjata, që ne të kuptonim më shumë rreth asaj që paraqitet. Pulurat që punoheshin në Elbasan ishin pulurat më në zë në të gjithë Rumelin. Ato prodhoheshin dhe punoheshin në një dhomë të ngjashme si kjo dhe padyshim ishin punimet e zjahut. E me gjithë këtë pasuri, vizitorët në Muzeun Etnografik të Elbasanit nuk janë të shumët, dhe kjo e ka një shkak. Agjenci turistike të cilat duket masi marrin ato, po them euro ose lekët që paguajnë turistët për çdo vizitë, me fjalë për 20.000 lekë të vjetra, për 1.000 lekë, se çdo turist paguon 1.000 lekë, me fjalë. Pra ky numër është po quaj është shkurrur. Se i bëj thirrje që të gjithë agjencive turistike që Elbasanin mos e kaloni tranzit. Për një javë plazhi i Dërmiu do të gumzhi nga muzika. Festivali i Kalas mbledh aty për 7 ditë 120 DJ të ndryshëm. Në natën e parë, interpretimet e tyre i kanë ndjekur mbi 2.000 turistë të huaj. Në Dërmi ishte Kristi Gongo. Pavarësisht se koha nuk po premton, shiu sapo ka nisur, kjo nuk i pengon pushuesit spitanisht të shijojnë jugun shqiptar. Janë më shumë se 2.000 të huaj, të cilët janë bërë pjesë e festivalit të Kalas, i cili zhvillohet për herë të parë në Shqipëri.
Eduar Shqipërinë ka perëndime vërtet shumë të bukur. Mendoj se ky është një nga festivalet më të mirë që kam qenë ndonjëherë, me njerëz shoqëror. Është një festival ndryshe, sepse ti ke afër detin e Kthjellët, por gjen edhe gjelbërinë. Është vërtet këndshëm. Shqipëria është një vend i paqët. Kishim dëgjuar fjalë të mira në angli dhe menduam se do të ishte shumë qejf. S'kisha qenë këtu më parë dhe po më duket bukur. Mendoj se ky është një vend special. Ne vërtet po e shijojmë festivalin dhe Shqipëria është fantastike. Erdhëm sepse një nga shokët e vëllait është DJ këtu, por mendojmë se Shqipëria është vërtet një vend shumë i bukur. High five. High five. Kishim premtuar që ky sezon do të ishte krejt ndryshe për sa e përket aktiviteteve, por ky aktivitet i sotëm organizuar në Dhërmi është një nga festivalet e njohura në botë, festivali Kala, dhe sot po festoj duke ndjer nga afër bukuritë e bregdetit shqiptar, por po ashtu edhe mikpritjet shqiptare. Të gjithë janë të kënaqur, le të shpresojmë që do të rikthehen disa herë më shumë.